Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në Wake Up, ora 7 e martë, sot e martë dhe është e martë pune, lëvizin njerëzit do duhet lëvizin më ndryshe sot. E di që me shpirtën për thëmë tipit, ku i gjithën sot. Pasi jeni mësuar keq me 2 tona rresht pushim, edhe ndonjëherë njeriu kur mësohet me këtë ditë e pushimit e ka vështirë paksa të rikthehet në punë, megjithatë kjo është jeta, duhet të punoni se nuk keni shumë të pasur. S'keni çfarë bëni, tani dy gjëra, pastaj o do punoni o do dilni në protestë. Megjithatë, sot është lajmëruar që të ketë po aq protestë edhe kam përshtypjen që do të ketë probleme në trafike në qarkullim, por kjo në raport me atë që ndodh në qytet. Kështu që ne islin do të çojmë përpara programin. Sot Orineja është rrugës duke na ardhur, nuk e di pse e ka kthy herën 4 ditë. Ama është bërë një kokra yllit, si gjithmonë. Si gjithmonë. E kemi rrugës duke ardhur. Kështu që për aq kohë sa do të bëhemi bashkohemi të tre, vetëm pas pak ne tani shkojmë tek Tanja për të kuptuar se si do të jetë Moti sot në një ditë pune, ditë zakonshme, e cila siç thash edhe një herë, ju lëviz dhe ju çon me vrap nga shtëpia për në punë sot. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po si jemi Tanja? Po, shumë mirë. Vion Moti kthjellët. Shqyr. Se di çfarë po mendonin, edhe pse një moment thash me vete dje. Tash ka përshtypjen që filloi të më mungonte pak shiu. Më thanë se njerëzit e si histin far, 0. Në moment dopsie e jodja. Ç'është ky shi. Nuk ka gjasa Tanja, domethënë ndonjë fare. Për fresk, për largim pluhuri 0, nuk bie asnjë rreshje. Jo, mund të ketë vetëm disa sekonda deri në pak minuta me disa pika shiu dhe asgjë më tepër. Aq na jep domethënë. Nga këto që të bëjnë makinën pis. Po thoshe sot kohë kthjellët apo jo? Po, sot Moti kthjellët me vranësira kalimtare deri në orët e pasdites, ndërkohë që ka një shtim të vranësirave në pjesën më të madhe të territorit gjatë pasdites, duke rrezikuar shirat të dobët në ekstremin verior të vendit. Nuk kemi ndonjë term tjetër për t'i thënë, kemi shirat të dobët dhe të izoluar, por në fakt janë shirat të papërfillshëm, ndërkohë që temperaturat do të fëjnë një rënje me 1-2 gradë gjatë mesditës dhe kryesisht në zonat veriore, megjithatë mbeten në vlera të larta. 27.7 gradë është regjistruar dje. Sot presim diku tek 25-26 gradë. Ndërkohë që dita e mërkurë, gjatë ditës do të ketë kthjellime dhe vranësira kalimtare, pra dita e mërkurë ka vranësira më të dukshme në të gjithë territorin dhe gjatë gjithë ditës, duke rrezikuar shirat të dobët në zona të izoluara, pra kur them shirat të dobët, bëhet fjalë për disa minuta me fare pak shi, nuk bëhet fjalë për shirat të paktën deri pas ditës së njëjtës. Ndërkohë që mbrëmja sjell sërish fillime në të gjithë territorin. Temperaturat edhe nesër rriten lehtë në vlerat e mëngjesit dhe të mesditës, duke variuar nga 7-8 gradë më e ulta në zonat gjatë mëngjesit në zonat juglindore deri në 26-27 gradë Celsius maksimale. Shkurtimit për Kosovën, edhe Kosova vijon me fillime sot deri në mbrëmje, ku vranësirat shtohen dukshëm në të gjithë territorin e Kosovës. Këto vranësira mbeten prezente gjatë mërkurës deri pasdite, duke shirat të papërfillshëm është e njëjta situatë për Kosovën, në fakt për pjesën më të madhe të Ballkanit, ku është kryesisht e kthjellët dhe me rrezikon vetëm disa minuta me shi, këto kryesisht pas mesditës ku ka një fuqizim për shkak të avullimit fuqishëm, një fuqizim të vranësirave, ndërkohë që temperaturat sot në Kosovë ulen me 1-2 gradë në mëngjes dhe mesditë, ndërsa nesër kjo rikuperohet sërish kjo rënje e temperaturave, pra sot edhe nesër temperaturat variojnë nga më e ulta është diku 6-7 dhe më e larta është 22 apo 23 gradë Celsius. Pra pak a shumë si që ishte dita e dieshme, paraqitjet e sotme, e mërkura dhe deri pasditën e sendjes të shpresojmë nuk ka Tirana. Me ndryshimin Tanja që dje nga pasditja duke vijuar mbrëmja sikur u vrejnë pak edhe u mbyll pak koha, nuk është se ndryshuan shumë në nivel temperaturash, ndoshta po që një vranësir pati. Po, kjo do të vijojë pothuajse gjatë gjithë muajit prill. Pra nuk është se do kemi një ditë me qiell totalisht të kthjellët, vranësirat do jenë të bezdisshme her pas here dhe shirat priten në fakt në pjesën e dytë. Pra nga data kjo nuk do thotë që nuk do shohim fare shira gjatë 15 ditëve të parë.
Por ato që do të jenë më prezent do jenë gjatë pjesës së dytë, të shpresojmë të dielën të ketë shqip shumë larg për të thënë ndonjë gjë. Sepse India sjell vetëm në zonat lindore. Mirë, shikoj mirë se unë çtu ndjeli jam plazh. E kam seriozisht, ma shikon pak me merak. Po, shiu po e mbaj për nga ora 5 pasdite dhe më vonë që të mbaruar plazhin. Njerëzit. Mirë, faleminderit Tanja. Turoj ditë mbar shihemi dëgjojmë. Shihemi dëgjojmë nesër. Dëgjoni të parën. Sot është për të zgjuar me Beatles tamam ditë pune. Dhe për të dashuruar njerëzit që vado zemra. Kjo është Love Me Do. Mirë se erdhët në Wake Up. Është koha e gazetave sot në një ditë të zakonshme pune, e martë edhe çfarë kanë shkruar faqet ose çfarë ka në gazeta, çfarë kanë shkruar faqet e para të Shtypit përditshëm. Ja, e shohim tani tek panorama taksa e shtëpive në hapësirën kryesore, legalizimet pagese re për të gjitha qytetet, taksa re e pronës, si do të llogaritet për ndërtimet pa leje, çmimet në 64 bashki, shembujt për të gjitha ndërtimet brenda dhe jashtë qyteteve. Ndërkohë nishani rikthimi Berishës mbështes çdo veprim të tij, por kreu i PD-s është Basha. Sot biznesi i vogël mbyll qepenët, Basha ngriu një mos keni frik, prokuroria e tim policisë për Kuksin. Tragjedia dasma kthehet në mort, 3 vdekur në aksident. Prezantohet projekti i ri për teatrin, asgjeriu amnisti për ajdutët që dorëzojnë parat, përshkallëzohet protesta për parim kabo, aktorët e mëdhenj do vithisen në var po ushem teatri. Infermeri i kampit të Tepelenës çdo ditë kishte 5 deri në 6 vdekje. Dy opinionet e ditës për Gjermaninë, pastaj për Partin. Nga Bashkim Zeneli dhe Kastriot Gura shkruan pagesë për mbijetesë apo mundësi për të dalë nga varfëria. Kjo është e faqja e parë e gazetës Panorama. Kështu shkojmë tek titujt që ofron gazeta shqiptare. Formula e saktë për të llogaritur pensionin, tabela me koeficientet e indeksimit pagave nga viti 94 deri në 2015, dokumentacioni që ju duhet për të përfituar masën e pensionit, ekspertët e sigurimeve shoqërore sa merrnin në pleqëri, shembujt konkret. Biznesi vogël dhe i mesëm ul qepenat në 5 tregje, Basha TVSH-ja ju falimentoi. Protesta e dytë mbështetet nga deputetët e PD-s, ja si do të shpërndahen. Ndërkohë, për taksën e rrugës Kombit edhe Dibrandit kundër shkruan gazeta shqiptare, më tej protesta, artistët sfidojnë qeverinë, projekti 10 milionë euro për kompleks teatror, mungon Drenika. Tapia për ndërtimet pa leje ndryshon procedura, regjistrimi në hipotekë brenda 10 ditëve kosto shkon 5.000 lek, lejet e legalizimit regjistrohen përmes portalit i Albania brenda 10 ditëve. 11.000 efektiv policie në ditën në sitën e vettingut, hodaj kush do të largohet dhe afatet për formularin. Prokuroria zbulon trurin e grabitjeve të bujshme, ja kush i terrorizoi bankat. Kanabi si policia merr në dorë Dukagjinin, banorët si jemi kriminal na kërkojnë pasaportat. Pronat që nuk kanë marrë kompensimin, aplikimi për 3.500 dosje dhe përfituesit, ishin titujt e gazetës shqiptare në këtë të martë. Për të vijuar tani me gazetën shqiptarja.com, e cila shkruan mes të tjera është mosbindja civile, opozita drejt bojkotit sot mobilizon biznesin e vogël, Partia Demokratike hedh iden e braktisjes kuvendit, Basha takim me biznesin, mbyll një qepenat, pas procedimit për krerjet e partive opozitare, policia procedim edhe 400 personave për bllokimin e rrugëve. Mëtej mbaj 80 vjet kujtime mbi kurriz për kampin e vdekje prurës së Tepelenës, replik pëllum Xhufit nga Anton Benusi. Ndërkohë, artistët projekt alternativ 10 milionë euro për teatrin kombëtar, propozimi i Bujar Asjeriut, amnisti politikanëve, çoni në thesar plaçkën e vjedhur, bëjmë 10 teatro. Monika Kryemadhi, jemi pranë marrëveshjes me PD-n për zgjedhjet lokale, Ilir Meta kundër thirrjeve të opozitës, kryetaria e LSI-s zuat debatoj me të jam kryetari partie. Kompensimi 370 ishpronarë që duhet dorëzojnë dokumentet, ATP-ja thirrje ishpronarëve të plotësojnë dosjet, dokumentet që duhen dorëzuar dhe procedura që ndiqet, dhe administrata pas ministrive ristrukturim të gjitha drejtorive, dokumenti i qeverisë në parlament, ja çfarë do ndodh nga bashkimi i institucioneve deri edhe tek eliminimi i mbivendosjeve. Kjo është gazeta shqiptare.com. Për të vijuar tani me titujt e gazetës Shekulli, aty ku gjejmë pendohet vrasësi i komisarit, prokuroria bin Mikel Shallarin që të bashkëpunojë me drejtsinë. I riu nga Kuçova pritet të dëshmojë mbi personat që porositën vrasjen e Artan Cukut, dyshimet për vrasjen e një viti më parë bien mbi një organizatë madhe kriminale me baza në Vlorë.
Sa i takon biznesit vogël, protesta ndaj TVSH-s sot mbyllen qepenat 1 orë, greva nga ora 11 deri në orën 12. Albert Nasto, i shoqatës së biznesit vogël dhe të mesëm të Shqipërisë, kërcënon edhe me grevurie. Koment, kujdesi me synimet e samitit Ankaras nga Sulejmana Bazi dhe në Itali kapen 8 ton kanabis, arrestohet një grua italiane. A janë të mira zbardhen përgjimet për prostitucionin, hetimet në lidhje me prostitucionin që ushtrojnë lokalin Tata në Shkodër zbulojnë skemën se si funksiononte grupi. Intervista Tritan Shano, agenda e LGBT-ve është për përfitim ekonomik. Ndërkohë në pjesën e sipërme të faqes parë të gazetës Shekulli, shkojmë aty, lexojmë mes së tjerash. Sulmi kimik Donald Trump shëbat vendime të rëndësishme brenda 24 deri 48 orëve. Aksidentin Mallakastër ktheshin nga dasma vdesin në Kanal 3 njerëz, familja Murata nga Kuta e Mallakastër hap dyert e mortit. Agustin dhe Fisnik Murata dhe dashuria e këtij fundit Nazia Aham gjenet pa jetë. Ndërkohë Vladimir Bregu prezanton projekti den 10 milion euro për teatrin kombëtar për rikonstruksionin e tij. Në faqe 10 dhe 11. Kjo është e Gazeta Shekulli. Do të shohim se çfarë titull ka Gazeta Mapo tani. Shkojmë tek biznesi i vogël që ul qepenat jo përfshirjes në TVSH. Sot për 1 orë nga ora 11 deri në orën 12 bizneset e vogla të Tiranës në tregun elektrik, atë industrial, medreseja, tregu ushqimor dhe tregu çam pritet ulin qepenat në shijim proteste për përfshirjen në skemën e TVSH-s. Kjo protestë pritet të ketë edhe në qytete të tjera të vendit. Basha, PD-ja dhe opozita janë në mbështetje të qytetarëve në faqen 3. Ndërkohë, Mustafa Nano, regjimi Enver Hoxhës ishte antikapitalist, por jo anti-europian. Paraja është e paparashikueshme, analiza në suplementin Mapo Ekonomi dhe TVSH-ja kush duhet të mbartë barën e saj. Vetingon polici, kush rrezikon të mos kalojë procesin, më të rrezikuarit personat e përfshirë në raportin e shishit për implikimin e strukturave të rendit në kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Pa thjeshtëzimin dhe uljen e taksave, qeveria nuk ka rrugdalje, flet Ervis Iliazaj. Praktisja e vendit shqiptare të dytët në botë për marrjen e shtetësisë në vendet e Bashkimit Evropian. Kjo është e Gazeta Mapo, shkojmë tani tek titujt e gazetës Koha Jon. Lexojmë me gërma të mëdha, Basha për 24 orë rrëzoi Edi Ramën. Me gërma të mëdha, ky është titulli kryesor i kësaj të marte. Shoqëruar më tej nga artikuj, Spartak Ngjela, Rama dhe Berisha skem ruse për trazira në Shqipëri. Monika Kryemadhi Lësia në rresht parë për mbrojtjen e teatrit nga Shembja. Sot protesta e biznesit, mitingji në 6 zona të Tiranës kundër taksave. Deklarata Petrit Vasili Kuksianët u rrëmbyen nga policia dhe prokuroria pse hesht BE-ja. Kryebashkiaku më miqësor ndaj komunitetit rom. Komisioni Evropian vlerëson Erion Veliajn. Knut Fleckenstein, protestat janë pranueshme për sa kohë nuk ka dhunë dhe deputetja e Kuksit Mimi Kodheli protesta në rrugën e Kombit synonte të destabilizonte vendin. Kjo është e Gazeta Koha Jon. Për të parë tani edhe titujt e gazetës Tema. Shkojmë aty. Luzim Basha i kthehet rrugës, protestë dhe mosbindje civile krah biznesmenëve. Në faqet 4 dhe 5 e lexoni shkrimin kryesor të Temës. Shtohen low cost, por fluturimet nga Shqipëria kushtojnë edhe 2 fish dhe 3 fish më shtrenjtë se rajoni. Në këtë material krahasimi në faqen 3. Kurt Kola ju tregoi si vdiq vajza e Baskupit me burrin dhe emrat e përgjegjësve në kampin famkeq të Tepelenës. Dëshmia e rrallë e ish kurrierit të Qimalstavës, torturat njerëzore të ETUS-së së Tiranës nuk mi kishin bërë as në Mauthausen. Nga Benandoni, Churchilli dhe Enverja mundet arti t'u ndryshoj imazhet. Më tej nga Skënder Mixhozi, vezet e pashkës dhe sindroma e flakës së kashtës opozitare. Dhe mos e çoni kohë të blej prezervativ nga Merobaze. Lexoni titujt që sapo pam më gjerësisht nëse keni në duart tuaja gazetën Tema. Ndërkohë, nëse keni gazeta sportive sot në duart tuaja, ju mund të lexoni tituj si: Partizani ul rrogën, Batha mban pezull rinovimin, kapiteni merr 4.000 euro në muaj, klubi ofron vetëm 3. Dështon raundi i parë i negociatave me Sfushori, nuk pranon të firmos me kushtet e reja. Shpërthen në Kosovë futbollit nga Besnik Dizdari, editoriali i Ditës. Skënderbeu jep leksion futbolli, flamurtari kapitullon për 1 minutë, lot dhe batuta ja sikur çarët shmendën Vlorën. Aksionet e Tiranës Alili i duan kur jemi në superiore. Presidenti bën blokad për klubin, Zemaria e çon SMS ja kushtet për rinovim. Vllaznia do gjyqtar tuaj, FSHF-ja paguaj 10.000 euro. Tek Milani Bonaventura, ky momenti më i errët për mua. Chiellini presion Reali do të jetë luftë në Madrid dhe City Liverpool Klopp do i sulmojmë sërish për Championsin. Kjo është e Panorama Sport, ndërkohë tek Sport Express veçojmë. Zemaria qëndroi vetëm për trofe dua lojtar të Kuksit. Batha nuk rinovon, paga probleme, Sfushori Partizanit është në muajt e fundit të kontratës dhe bisedimet për rinovim kanë ngecur nëse klubi kuq nuk i ofron pagë më të lartë, largohet me parametër 0. Osmani na urrejnë, thua nuk kemi shqiptar.
Kthehen Malota e Bardulla, asnjë mungesë në Durrës. Kapiteni Kuksit Shameti kemi gabuar shumë, Skënderbeu t'i japim dorën. Skënderbeu, meqense jemi këtu për mbyt Vlorën, Durrë ndeshje shëmtuar se tua tepër e vështirë. Tek Reali Madridit Ramos mendon për finalen dua përballë Barcelonën. Dhe në Champions League a ka mrekulli në Manchester. Kjo ishte Gazeta Sport Express e fundit në këtë pasur Shtypi, jodhëm një sy bashk edhe në këtë të martë, titujve kryesor në faqet e para të gazetave. Ndërkohë shohim edhe kursin e këmbimit valutor si çdo mëngjes dollari amerikan këtë mëngjes ndrohet me 105.9 lek, ndërkohë euro ndrohet me 129.8 lek, është ulur sërish euro, që do thotë që kemi një monedhë pak më të qëndrueshme në raport me euron dhe dollarin, po 129.8 e pam edhe përpara një jave. Nëse euro do të kërcejë mbi 130, pra është në këto kufin që herë shkon dhe pastaj kthehet tek 930. Kështu që ju që keni euro dhe dollar, pra kush ka valutë, dhe nuk kuptoj kush ka që punon me punë ndershme, jo, nga këta që se ndjen larjen e parave. Pak për jush. Pra kush ka një remitancë që ja kanë sjell njerëz të afërt andaj, nuk është momenti për t'i këmbyer. Pse? Sepse kursi është i disfavorshëm, vetëm kaq. Ndërkohë franga zviceriane këmbejt me 110 lek, po aq moneda mbretëreshës është ulur, ndrohet me 148.8 lek. Ndërkohë ndrimi midis euros dhe dollarit është në këto nivele këtë mëngjes, $1 amerikan këmbejt me 0.81 euro, cent dhe $1 ndrohet me $1.23. Dhe ky ishte kursi për këtë mëngjes. Mirë, bëri Rita Ora këngë me Calvin Harris atëherë. Një këngë e suksesshme me ritmet e tij, tha Dua Lipa pse ça, ka Rita Ora. Nëse bëjmë dot me këndona e pse unë ça. Me qëra fjala, kjo këngë mbani mend ose pasi ta dëgjoni për herë të parë do ta pëlqeni, edhe pse ka gati 5 ditë që prej fundjavës që qarkullon, quhet One Kiss. E sjell Calvin Harris, pra DJ-in britanik, në një deep house ndryshe nga çka ka bërë muzikë më përpara. Ka ndruar dorë, është shumë se ka ndruar dorë, ka ndru vokal. Kjo është Dua Lipa me One Kiss.